Peshqinjtë e Vllaznisë po bën një përfaqësim me dinjitos qoftë në garat kombëtare dhe ato ndërkombëtare. Ekipi i Vllaznisë në drejtimin e kryetarit Artur Lagja kohët e fundit ka një rritje të ndjeshme dhe ka mritur në vendet e nderit ndryshe nga periudha e fundit që nuk ka qenë shumë pozitive. Nëse ka një kontribus mjaft pozitiv në ekipin e Vllaznisë është dhe Samir Lagja, pikërisht djali i kryetarit Artur Lagja. Sajmiri është shpallur kampion në Kupën e Shqipërisë, por edhe i teti në Europë për para pak ditësh. Urime, Sajmir, për këto rezultat. Shumë faleminderit. Ishte paraqitje, kisha parë se të krye Europiani në bën një garë për gatitore për moshat U20-U23. Ava t'u dole i pari për moshat U20, pas ta kishim Europianin në Rumani, ku dole në vend 8. Dhe së fundit gara Kupa e Republikës, ku dola përsëri i pari për të rriturit. Të dalemi paksa tek kampionati evropian i moshave U23. Një rivalitet, një pjesëmarrje gjerë, por ju i arritët objektivin tuaj. Pesha ku mora pjesën ishte pesha me rivalitetin më të madh, ku ishin plot 20 konkurrenta, dy bateri dhe ishte një rezultat i mirë, por jo rezultati më i mirë që kisha zhvilluar në Santos Servitore ose në garën që bona para Europianit. Gjithsesi, teti në Europë është një rezultat pozitiv? Po, është një rezultat shumë i mirë, vjen pas rezultatit i më të mirë që kisha në garën ndërkombëtare që ishte 10-ti në botë në Greqi, ishte rezultati i më i dytë, më i mirë. Ndërkohë me njëherë pas këthimit nga Romania, Kupa Shqipërisë, ku ju u shpallët fitues në peshën tuaj. Rivalitet edhe këtu? Rivalitet, por sportista në Shqipëri kanë filluar rënje dhe rivaliteti nuk po quhet më në garat kombëtare. Ju pengon kjo ndoshta për të rritur parametrat tuaj? Jo, sepse mendja është në garat ndërkombëtare, pastaj rritja vjen gradualisht. Konkurrenta gjithkusht do që t'i ketë, por edhe pa konkurrenta nuk është keq. Ndërkohë, specialistët e peshqinjtjes po e konsiderojnë progresin tuaj drejt një rikancerimi të dytë. Ju gëzon ky fakt sepse ju krahasojnë me një figurë të madhe të peshqinjtjes shqiptare. Patjetër, rikancerimi është një sportist shumë i madh. Shpresoj të ecin hapat e tij, një legjend për të ndjekur dhe një sportist shumë i mirë. Në vazhdimsi, cilat janë disa nga garat më të afërta kombëtare dhe ato ndërkombëtare? Garat më të afërta tani janë nga viti që do vinë, sepse marun kemi europiane, botërore, garat ndërkombëtare, janë kemi garat islamike, mund të zhvillohet dhe një garë Ballkanit, i cila është hera parë mas shumë viteve, dhe shpresojmë të marrim një medalje në Ballkan. Sa mirë, të qenërit djali i trenerit, i kryetrenerit Artur Lagja, kemi theksuar edhe herë të tjera, është një privilegj, por edhe mjaft përgjegjësi për ta justifikuar punën dhe besimin e tij. Patjetër, është një përgjegjësi e dyfishtë, sepse është një baba për mua, një trajner, një shok, gjithçka. Gjithçka dhe duhet që t'ia shpërblej dy fishin e punës që bëri ai për mua. Bukur, pra edhe me këtë përfitim tuaj e mbyllim këtë intervistë dhe ju urojmë suksese në vazhdimsi për gëzime për garat e fundit. Doja edhe të përshëndesja Federatën Shqiptare me në krye presidentin Eliz Gjoza, i cili po e qonë kombëtaren shqiptare në hapa shumë të lartë. Bukur, Samir, suksese. Faleminderit.